pa tjetë që vota është një moment i shpre, është sinteza e gjithave, por dhe cilësia dhe fuqia e debatit duhet jetë, duhet ishte këtë e kundër Ju keni parë sot debatit, bëhe fjalë për 60 milion euro. Uhum. Nuk jemi në shtetë e bashkuarët Amerikës, apo Kina, apo Rusia, që 60 milion euro nuk bëjnë në i lajnë. Jemi një vëndi vogë, dhe në finansat tona janë, janë kredite rënda këto, janë te për të rënda, nërkoj që kemi i borë që shkojnë, reali shkojnë të 100%, pra një ekonomi që po të rëndite dhe në kufit e shëmbje së saja. Dhe po ta ju e vutëre që cilësia e debatit politik, sigurisht nga opozita, gjithë për të shruar, të do në tjetër fuqit, tjetër intensitet. Dhe, dhe të buqiste sa da të kuptoj që shpërdorimi i financave publike dhe shpërdorimi të resave ekonomike të shqiptarve, vazhdojnë me galop dhe së po bunë tjetër, vërse po kryon një mafje qeveritare cila majmet me këto paratë, cilët në më të letë dhe pa debate dhe pa qëndërës në dur, ka lojnë në parlament. Kështu që vota, pa diskutim, është ajo që ju thoni me shumë drejtë, se të është sintetë dhe, sintet dhe qëndërimeve, por dhe kualiteti i fort dhe fuqia shumë e madhe debatit ka peshën e saj, pasi qytetarët, bëhen shumë të ndjeshëm, për qëfar gje madhe për ndot, bëhen të pikërisht ajo që po ju po bëni mirësisht duke edhe në këtë mundësi mua ta diskutojnë, për të kuptuar që... Po se një ras konkret, dhe që mund të bëjë normalisht një krasë. Po, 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 sepse në këtë moment qytetarët nga nga kjo që ne po bashkëbisedojmë, po kuptojmë që kuptojmë më së miri që ata varfërohen se këto para nuk kanë në një thesë qeveria çudi bërës të saj. Jan vetëm parat tona, edhe të mia, dhe të tua, dhe të mira ndjekësve tuaj në që ju ndjekin televizionin të tuaj. Pra të gjithë futen në borxh, futen në vështirësi të mëdha, nuk ka rritje pagash, nuk ka rritje pensionesh, nuk ka politikë që shmimet, dhe gjithë kjo peshpra bie vetëm kurrizën e këtyre. Mm -hmm. njështë dhe thjeshtë. Por, në kjofësin, nuk e bënë këtë gjë opozita fort, atërë qaj duen falë bëj pyte në shumë raste për cjellim loj e loj argumentesh pa pesh dhe si përbajsore. Në fund të ditës, bugjeti familjes, a e që shtore të tavolin, kuleta e gjithë se cilit, është a e që në fund të fundit atje ku përbadën qytetarë, sa apin sytë e dhe sa uh, shtrien për të fjenë ndarë.